Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme njoftoi se situata e sigurisë në rajonin e Lindjes së Mesme mbetet e paqëndrueshme dhe paparashikueshme pas përshkallëzimit të tensioneve ushtarake në zonë. Autoritetet shqiptare këshillojnë fuqimisht qytetarët të shmangin çdo udhëtim drejt vendeve të rajonit deri në një njoftim të mëtejshëm. Për shtetasit shqiptar që ndodhen aktualisht atje, Ministria rekomandon vigjilencë maksimale dhe shqyrtimin me prioritet të mundësisë për largim përmes linjave ajrore, për sa kohë që ato funksionojnë. Qytetarët duhet të ndjekin zhvillimet përmes burimeve mediatike të besueshme dhe kanaleve zyrtare, të respektojnë udhëzimet e autoriteteve lokale dhe të mbajnë dokumentet e udhëtimit dhe mjetet e komunikimit gjithmonë në gatishmëri. Në rast e nevoje, përfaqësitë diplomatike dhe konsullore të Republikës së Shqipërisë në rajon janë të gatshme për asistencë dhe qytetarët duhet të veprojnë sipas udhëzimeve të tyre. Ministria parajmëron se nëse situata e sigurisë përkeqësohet më tej, mund të ndodhë mbyllja e hapësirës ajrore në një perimetër më të gjerë sesa vendet aktualisht të prekura dhe fluturimet mund të anulohen pa paralajmërim. Për çdo informacion mbi fluturimet, qytetarët këshillohen të kontaktojnë kompanitë ajrore përkatëse. Autoritetet shqiptare vazhdojnë monitorimin e situatës dhe premtojnë informim në kohë reale për çdo zhvillim të ri.